Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku për të njohur me shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe. Sot do të njihemi me shkronjën sh. Sh e madhe e shtypit dhe sh e vogël e shtypit. Çfarë vëmre? Shkronja sh është një shkronjë dyshe. Shkronjë e përbër nga shkronjat s dhe h. Por kujdes, kur ato janë bashk, gjithmonë lexohet si një shkronjë e vetme. Gjithashtu, nga dy shkronja ne dëgjojmë pra një tingull, pra sh. Kujdes në shqiptimin e shkronjës sh, pra dallimi shkronja s kur është vetëm, s, sup, sallat, dhe kur kemi shkronjën sh, shkoll, shtat, pra kujdes në ndryshimin e shqiptimit, sepse kur e shqiptojmë drejt, e shkruajmë sakt dhe në fjalët që kanë shkronjën sh. Pra, ne kemi mësuar që në alfabetin e gjuhës shqipe kemi dhe shkronja dyshe. Ja të kujtojmë mësuesin, cilat shkronja dyshe kemi mësuar deri tani? Kemi mësuar shkronjën dh, dhom, dhurat, që përbohet nga shkronja dh dhe h, por kur janë bashkë, ato lexohen pra si një shkronjë vetë me shkronja dh. Tjetër, shkronjën gjë, gjaku, gjilpër, gjarpër, pra përbohet nga g dhe j, po gjithmonë i lexojmë si një shkronjë e vetme, kemi një tingull, pra gjë, kujdes në shqiptim, kemi shkronjën dyshe l, që përbohet nga dy shkronja l, lamb, lokum, e fjalë të tjera, gjithashtu dhe shkronjën një, pra një n dhe një j, një, një mbëdhjet, ullin e fjalë të tjera. Pra, kujdes tek shkronja dyshe dhe sot pra shkronja sh është një shkronjë dyshe. Le të shohim së bashku me mësuesin grafikun e shkronjës sh dhe një fjalë që fillon me shkronjën sh. Grafikun e shkronjës sh të madhe të shtypit, kujdes ta pra bëhen nga shkronja s dhe h, por lexohet gjithmonë si një shkronjë vetme. Kemi grafikun e shkronjës sh të vogël të shtypit. Të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. S e madhe bashkë me shkronjën h që formon shkronjën sh të madhe të dorës, pra kujdesi si lëviz dora, dhe grafikun e shkronjës së vogël të dorës. Pra shohim se si lëviz dora, shumë bukur. Dhe ju do të ushtroni tek fletore e punës. Ja të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën sh, cila fjalë është nga figura, nga vizatimi, fjala shall, që fillon me shkronjën sh. Shumë bukur. Ja ku kemi dhe tek figura të ekliber, që farë shohim një shkollë fjalë që fillon me shkronjën sh. Le të mendojmë së bashku me mësuese dhe një fjalë të tjera që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën sh. Pra tham fjalën shall, shkollë, shok, shoqe, shtëpi, shami, shtat, e fjalë të tjera që ju mund të mendoni të gjeni me shkronjën sh. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin dialogun që zhvillohet midis fëmijëve dhe më pas do t'i përsërisim dhe së bashku. Shkolla ime ka shumë shkallë. Sa shkallë ka shkolla? Shkolla ka 17 shkallë. Në shkollë kam shumë shokë e shoqe. Sa shokë të ngushtë ke? Unë kam 2 shoqe e 2 shokë të ngushtë. Këta janë Shega, Shpresa, Shpëtimi dhe Shkëlqimi. Shokët e mi. Pra, e t'i lexojmë së bashku me mësuesin fjalitë që sapo dëgjuam. Shkolla ime ka shumë shkallë. Sa shkallë ka shkolla? Shkolla ka 17 shkallë. Në shkollë kam shumë shokë e shoqe. Sa shokë të ngushtë ke? Unë kam 2 shoqe e 2 shokë të ngushtë. Këta janë Shega, Shpresa, Shpëtimi dhe Shkëlqimi. Pra, kemi dhe fjalët, i kemi ngjyrë të kuqe fjalët që fillojnë me shkronjën sh ose kanë në trup shkronjën sh, shkolla, shumë, shkallë, përsëri fjalën shkolla, shkollë, shumë, shok, shoqe, përsëri fjalën shok, fjalën ngushtë, shoqe, shok,
gusht dhe në fund emrat e fëmijëve, Shega, Shpresa, Shpëtimi dhe Shkëlqimi. Pra ja ku i kemi këtu djalin që thotë janë shokët e mi. Le të kalojnë të kushtrimi një. Qëfar do bëjnë të kushtrimi një? Mësuesja po lexon fjalët, lexojmë së bashku, ndërkohë gjejmë dhe rrethojmë, shkronjë një sh të madhe ose të vogël të shtypit dhe më pas ju plotësoni, pra i numëroni se sa shkronjë një sh. Fillojmë së bashku me mësuesin. Kemi fjalën shkollë, kujdeset, kur i rrethojmë do ta marrim si një shkronjë vetme s dhe h, por ato gjithmonë merren kur janë bashkë si një shkronjë vetme. Atëherë te fjala shkollë kemi të rrethuar, kemi fjalën shitore, atëherë do të rrethojmë shkronjë sh, një fjalë që fillon me shkronjë sh. Fjalën shoqe, përsëri fillon me shkronjë sh, kujdes kur të rrethoni shkronjën sh. Mësuesja po vazhdon po lexon dhe fjalët e tjera, ju gjeni dhe rrethoni pra shkronjë sh, shtyll, shatërvan, shkollë, shtëpi, shport, gjasht, shesh, shok, shtat, i e ngusht, shpresa dhe fjala shpëtimi. Çfar vëmë re? Kemi fjalën shpresa dhe shpëtimi, ja shkruam me shkronjë të madhe të shtypit, sepse janë emra njerëzish, pra kemi thënë që emrat e njerëzve i shkruajmë me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2. Sipas modelit, në fillim plotësojmë me shkronjën e madhe të shtypit, pra sh të madhe të shtypit, dhe më poshtë me shkronjën sh të vogël të shtypit. Ja të lexojmë së bashku me mësuesin fjalët që na formohen. Shok, gjashtë, shoqe dhe fjala shtatë. Kemi dhe figurat pra që na ndihmojnë. Shumë bukur. Tek pjesa e gramatikës, edhe sot ne do të vazhdojmë të ushtrohemi, të bëjmë pyetje me fjalën sa. Pra ne kemi parë dhe në mësimet e kaluar të shkronjat e tjera që kemi mësuar, të bëjmë pyetje me këtë fjalën sa, me këtë përemrin pyetës, da mësoni më vonë, pra që është përemër pyetës. Kur ne duam të dim një numër, një sasi, sa libra ke ti, sa ullinj ka në degë, mësuesja po i lexon dhe më pas do ushtrohemi dhe ne të bëjmë dialog të thjesht duke bërë pyetje pra me këtë fjalën sa. Sa shoqe ke ti shpresa? Un kam 2 shoqe. Po ti shpëtim, sa shok ke? Un kam 2 shok dhe 2 shoqe. Shumë bukur, ja të ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje me dialog të thjesht, por gjithmonë të përgjigjemi pra me fjali të plota. Sa shok ke ti? Sa shok ke ti? Un kam 3 shok. Un kam 5 shok. Sa shkall ka shkolla jote? Shkolla ime ka... Ja, i numëroni, kujtoni, sa shkall ka shkolla jote? Shkolla ime ka 17 shkall, si tha djali këtë fjali që lexuam. Shkolla ime ka 11 shkall, kështu me radhë mund të japim përgjigje të ndryshme. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin vjershën dhe më pas do të gjejmë shkronjën sh tek vargjet e vjershës dhe ju do ta mësoni dhe përmendësh. 3 shok jemi, 3 çadra kemi. Musha ma veshim, në përshi qeshim. Shi o shi, mos pusho tani. Bjerë ti pa pushim, shi, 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 por si melodi. Shumë bukur, ju përqeu? E të gjejmë së bashku me mësuesin fjalët e vjersha që kanë shkronjën sh, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën sh. Kemi fjalën shokë, musha ma, veshim, shi, qeshim, shi, shi, shi. Për sëri kemi këtu pusho, pushim, dhe për sëri kemi fjallon shi, shi, shi. Ju mund të dëgjoni disa herë vjeshtën dhe tek libri digital dhe të mësoni për mandash. Pra, le të kujtojmë së bashku me mësuesen, qëfar mësuam sotë? Sotë të njohëm me shkronjën sh, thamë që shkronja sh është një shkronjë dyshe, pra kemi parë që në alfabetin e gjuhës shqipe kemi dhe shkronja dyshe, por kujdes kur ato janë bashkë gjithmonë lexohen si një shkronjë vetme dhe dëgjojmë një tingu, pra kemi shkronjë sh, kujdes tek shqiptimi, pra thamë dhe mësuesja dallimi kur kemi s, është vetëm sallatë, dhe kur themi sh, shkollë, pra tek shqiptimi.
lexuan fjalë që kanë shkronjën sh, mësuan dhe pasuruan fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera që kanë ose fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën sh, ushtruam edhe sot të bëjmë pyetje me këtë fjalën sa, sa shok e ti, sa shoqe ke ti, sa shkallka, shkolla jote, sa libra ke ti, pra kështu mund të bëjmë dialog të thjesht dhe gjithashtu dëgjuam pra dhe vjershën tek pjesë tek libri. Në fund, mësuesja do i thotë një gjë gjës që ka lidhje dhe me shkronjën që ne mësuam sot. Natën shpesh rizgjuar për të na dhuruar një mik shumë të çmuar. Kush është? Po ju ndihmoj, pra fjala që do të gjeni fillon me shkronjën që ne mësuam sot. Natën shpesh rizgjuar për të na dhuruar një mik shumë të çmuar. Kush është? Është shkrimtari. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.